Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, përshëndetje ndjekës që ndiqni kanalin Monitor TV. Ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin për të komentuar rreth një ngjarje që në fakt na ka shqetësuar të gjithëve. Dhe publikun më ka sjellur shumë mesazhe në Instagram dhe në TikTok. Tiron, si e komenton këtë ngjarje që ndodhet në ferma VIP, si e ke komentuar qëndrimin tënd kundërdrejt Ilir Shaqirit. Unë në fakt qëndrimin tim kundërdrejt Ilir Shaqirit e kam dhënë në 2 videot më poshtë. Unë mendoj që Iliri nuk duhet të toleruar as një minutë më shumë brenda asaj shtëpie për fjalën që ka përdorur. Tani, fjala që nuk dua ta them, por më duhet ta potencoj bir kurve, u përdor nga Jozi në Big Brother dhe u largua menjëherë Jozi nga shtëpia. Me thënë, Big Brother mbajti qëndrime shumë të forta kundërdrejt Jozit. Tani, kundërdrejt Ilirit nuk mbajnë qëndrime të këtilla. Do me thënë, siç duket, Iliri ka diçka që e lidh me fermën. Akili ka reaguar në Instagramin e tij. Akili thot: Iliri ka vjerin e fort, prandaj e mbajnë brenda në shtëpi. Unë nuk e kisha dhe më nxorën jashtë. Ka qenë ky reagimi në fakt i Akilit, i cili edhe ka ngritur alarm rreth fjalës që është thënë Mimozës brenda në shtëpi. E dyta, pse nuk reagon familja në Instagramin e Mimozës? Tani, nga informacione që ne kemi arritur të marrim, e dim që Instagrami menaxhohet nga produksioni dhe normalisht që produksioni nuk do t'i jep alarm kësaj fjale të thënë kundërdrejt Mimozës, që realisht është një fjalë e turpshme. Do me thënë, familjarët jo që nuk duan të reagojnë, apo jo që nuk janë prekur nga ajo fjalë. Jemi prekur ne si shqiptarë të gjithë, e jo më nuk që nga prekur familjarët e Mimozës. Me patjetër që janë prekur, janë thyer në shpirt, janë demoralizuar nga ajo që në fakt e kanë dëgjuar nga goja e një personazhit me peshë artistike siç është Iliri. Dhe lindën pyetja çfarë promovojnë artistët. Artistët promovojnë ofendimin, artistët promovojnë dhunën dhe promovojnë inatin në shkaku i Ilirit. Produksioni akoma nuk ka reaguar, pa marrë parasysh që është një alarm i madh, produksioni nuk ka reaguar. Ndërsa Akili, siç duket, është duke u nxjerr të palarat këtij produksioni, i cili bëri padrejtësi kundërdrejt të këtij djalit. Do të shohim pas gjithë këtij zërit, a do të merret nesër një vendim, që për mendimin tim duhet të jetë vendim largimi nga shtëpia, apo ka një ndërthurje mes Ilirit dhe produksionit, ka një ndërlidhje. Këtë do ta kuptojmë, por derisa produksioni nuk reagon, nuk dërgon një zarf në fermë, nuk merr një mas për Ilirin për gjuhën e përdorur kundërdrejt një banore siç është Mimoza brenda në fermë, do me thënë të le të mendosh edhe krijon dyshimin që e gjitha kjo që po bëhet, do me thënë është një mbrojtje kundërdrejt Ilirit nga ana e produksionit, sepse nuk është se tha një fjalë të vogël, tha një fjalë shumë të madhe.